Për sa vite që jeni banor në këtë zonë? 22 vjet. Çfarë ju kanë thënë për shtëpinë tuaj? Keni firmosur për të pranuar marrëveshjen? Jo, se kemi firmosur marrëveshjen, se jemi në dakord me ato që më venin që ku të na japin edhe kohën se kur sa do zgjatë si puna. Nuk është e përcaktuar në marrëveshje këtë? Asnjë gjë fare. Çfarë përmban marrëveshja? Marrëveshja thotë fikni dorë nga prona, edhe firmosi kë notëre edhe asnjë gjë tjetër. Po në të ardhmen, çfarë do bëhet me banesën tuaj? Së dim. Kjo është e gjë që ju shfaq mos besim? Mos besim. Me meta këtëror jemi në rregull, sa na kanë premtuar, po është marrëveshje kot pas i lloj... Qaj mungon marrëveshje? As është e volotur, as nuk folin me ne fare, as i gjo qak në sëllu shpjegimi, vetëm një gjithë dorë nga jo, edhe as i gjo tjetër. Herën e fundi që protestuat, disa për ju shuthirën në bashki për të ripar marrëveshjen. Kishte ndryshim apo ishte e njëjta? E njëjta gjo është, prapë. As i gjo s'ka ndryshu fare. A i shfaqet problematika tuajat? Kemi qua dhe ke Komisioni i Ligjeve të Certifikatet e Pronësisë, o thoshin që nuk kanë certifikate, janë 5%, thoshin. Ne im lodhëm gjitha certifikatet, i kemi qua dhe Komisioni i Ligjeve. Ju e keni shpinë me letra të legalizuar? Legalizuar, toka dhe shpi. Po, me certifikatë pronësie. Po, e keni bërgati shtëpinë për të shtëmbër, ku po jetoni në të moment? Në kino shtëpi, ja. Sa e keni gjetur të kemi 300.000 lekë. Sa përfitoni bonus? Se kem morë, se s'kam firmos, atë që s'kam firmos nuk morë në figjur. Në kene marë bonus? Po. Në shkosë të për ju këtë? Po, në shkosë, që të bëjmë? Ju ku punoni, arini do të përbaloni që janë? Po, që të bëjmë me zorë, pa punë janë. Pa punë janë, që të bëjmë? Të rrimë rrugë, që të kështë? Po, si me ndoni, se i thonë të pak të minimumi 2 vite? 2 vite dhe 3 vite më shkoj, se dim. Nuk ka si gjë shkujt me marrëveshje, vetëm largoj nga prona, i kishin dorë nga prona, s'ka si lloj gjë tjetër. Nuk mendua që të bëni të rezistencë. Po bom rezistencë bol, po thosh. Jeni dorzuar. Po çfarë bën? Kemi një rrugë tjetër. Sa kemi motë, sa u dorzuar, edhe ngelëm, po kanë çfarë bën?